Nuk mund të thuash me fjalë. Nuk mund të ambasësh dhembjen me peshore, se zemra ka tjetër njësi matëse. Syri që lëton nga malli bërën, po duhet të them diçka, po duhet të them diçka me fjalë. Po duhet të mbas prushin e zjarë tënd, pikun kulmore të mallit. As duke shkuar në Itali për pushime, në vendet e larta duke sudit, të cilat të mahnitin me bukuri e zemrat të dhëmbë. Po zemrat të dhëmbë, kur një mikimi iku për kratësi, e një tjetër në Greqi, e një tjetër në Turqi. E unë di se më së miri është në Shqipëri. Nëse nga buzët të nxjerrin pështymën, si vale a detit shkumën, edhe nëse më përullin e dorën më zgjasin, e më ngasin, unë o mikë jemi vetëmuar. Gjithka i tretër në përbot, beso, këtu vitet më sjellë në sëresh, bashkë me shpresë, me pasqyra të thyra kujtimesh, ato më dehin. Unë jetoj për një përqafim, beso, nuk kam nevojë për ledhatim, as për një ushqim stomako. Ma e fort ish fjala, erën e dheu të kish. Aroma e bukës më ngopi mjaft, dhe mjafton një mirë se ardhje, mirë se të gjete o vla. Po zemrën me fjalë më shërë, me një përqafim që më ngrohe. Ti, o vendim, një shpresje më shumë, një ëndër e bukur. Unë krahapër gjithmonë arri, pavarësisht a më presin, a më shajnë, a më përqeshin. Dillin e dua, këtu më shumë nxe, ajrin e tokën, aromën e luleve, era e gurit është e fort, era e drurit të de, sharri, bungu, ahu e shelga, vale e gurës, vapa e gushtit. Unë ty oj luleve të muar në mal. Hapi nuk e ndal, nuk di pse ti e pran me e vërdal, e pse unë jam i dashuruar, pse ti vazhdon të më joshës o vend i bekuar. Pse unë i mirë dhe era tjera nuk i dua, më shumë se ty, kjo bal qenka e ëmbël qenka kjo bal të e mallkuar. Unë në ty jetoj me shpresë, se do të ngopëm dhe njëherë. Shpresoj duke ardhur e duke ikur në dhera të huaja.